Organizatat monitoruese të zgjedhjeve janë trunditur kur kanë parë se gratë BDI-së bëjnë fushat në shkolla dhe qerdhe në pranitë të fëmijëve 3-4 vjeçar. 7 ditët e para të fushatës i gjenë qytetarët të dëshpëruar dhe as pak të bindur nga ndonjë prej ofertave politike. Ditëve në vijim pritet moti ftoht me temperatura deri në minus 9 gradë Celsius. UNICEF alarmon, numri fëmijëve që jetojnë nën rrethim në Siri ka arritur në 500.000. Mirënama dhe mirë se takohemi sërish të ndëruar shikues. Përfaqësues të organizatave jo qeveritare kanë kritikuar keqpërdorimin e shkollave dhe të qerdheve nga kandidatet për deputetet BDI-së në Tetov. Dje televizioni Shenja ka raportuar se kandidatet femra nga radhët e BDI-së kanë bërë fushat në praninë e fëmijëve të moshës 3-4 vjeçare. Organizatat nga sektori civil kërkojnë urgjentisht nga organet kompetente që të sankcionojnë palët që shkelin ligjin. Sektori civil dhe organizatat monitoruese të zgjedhjeve janë shprehur të tronditur nga pamjet e publikuara dje në televizionin Shenja, ku kandidatet femra nga radhët e BDI-së bëjnë fushat në shkollat të mesme dhe qerdhe të fëmijëve, edhe atë jo vetëm në objekte, por edhe në praninë të fëmijëve të moshës 3-4 vjeçare, ndërka që nga ambasada e fëmijëve Megjashi thonë që do të shqyrtojnë rastin, ndërsa janë decit se veprimet e këtilla janë reptësisht të ndaluara. Nga iniciativa qytetare civil, e cila monitoron fushatën dhe zgjedhjet, thonë që ky rast duhet që urgjentisht të sankcionohet dhe bëjnë apel të reagojnë institucionet kompetente. Veprimet e këtilla, thonë nga civil, janë reptësisht të ndaluara. Kemi edhe rastet që na i paraqisin në civil të arsim dhënësve që gjatë orëve mësimore ose gjatë aktivitete shkollore zhvillojnë propagandë partijake. Kjo është një gjë patolerueshme dhe palejueshme. Jo vetëm nga aspekti asaj që bëhet keqpërdorimi aparatit shtetrori, institucioneve shtetrore, do të ato duhet të jenë jashtë nga fushata parazgjedhore, se në të kanë partijit punë me qytetarët e jo institucione shtetrore. Por e dyta që është shumë më rëndësi është që bëhet keqpërdorimi të drejtave të fëmijëve, të cilët janë të garantuara me konventa ndërkombëtare në nënshkruese të cilave është edhe Maqedonia. Kjo që po bëhet është një gjë e palejueshme dhe shpresoj se do të ketë edhe ndonjë sankcion për këtë gjë. Nga ambasada e parë e fëmijëve Megjashi nuk deshën të komentojnë rastin të cilin thanë se do ta shqyrtojnë këto ditë, por ata ishin decit se keqpërdorimi i fëmijëve në fushat ndalohet jo vetëm me ligje vendore, por edhe me konventa ndërkombëtare. Najvisokjet međunarodën prave në akt, kështu gi definira pravata në dicët e të zaštita e konvencijet za pravata në dicët, to kështu svojena strana në organizacijat në Objedinitet e Naci, i vojedno je potpišen i ratifikuvana strana në Republika Makedonija, pa od tuka kako državi imamo ugrazka da ja počituvame. Следен документ кој што исто така ги дефинира овие области е декларацијата за заштита на децата од политичка манипулација и злоупотреба, која што 1991 година има донесено собранието на Република Македонија, а тука е значи од националната регулатива, тука е и законот за заштита на децата, каде што има член кој вели дека се забранува злоупотреба на децата поради политичко или верско организирање и дејствување. Ndryshe, gjenë një nga faqet e shfrytzuara nga BDI në Facebook, u postuan fotografi të kandidateve femra për deputet në njësinë 6 zgjedhore, në takime në shkollat të mesme dhe qerdhe të fëmijëve në Tetov. Vetë postuesi konfirmon se këto pamje janë në kuadër të fushatës parazgjedhore. Ministri i Jashtëm Nikola Poposki shpreson se askush nuk do të përfundojë në burg pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit. Poposki, i cili është bartës i listës së vëmëros në njësinë zgjedhore numër 1, ka deklaruar se gjyqësori duhet të zgjidhë pretendimet se është i korruptuar dhe se nuk mund të zgjidhë rastet e korrupsionit. Këto janë zgjedhje historike dhe shumë të rëndësishme, por askush nuk do të përfundojë në burg pas zgjedhjeve.
Kështu mendon ministri i jashtëm Nikola Poposki gjatë intervistës për Radio Evropa e Lirë, i pyetur nëse Gruevski apo Zaev do të burgosen varësisht nga rezultatet zgjedhore. I pyetur nëse VMRO DPMN do të mund të luftoj krimin e organizuar dhe korupcionin, në kushte kur në radhët e saj ka të akuzuar për korupcion, bartësi i listës së VMRO-s në njësinë zgjedhore nr. 1. Thot se para së gjithasht, kjo është punë e institucioneve përkatësisht gjyqësorit. Unë nuk besoj se çështja e krimit organizuar dhe korrupsionit zgjidhet me një rast të vetëm, por se ne duhet të respektojmë parimet themelore. Nëse flasim për gjyqësorin, duhet të kemi parasysh prezumimin e pafajsisë dhe të lëm instanca gjyqësore që të vendosin nëse dikush është fajtor apo jo. Duke folur për akuzat që VMRO drejton ndaj LSDM-s për federalizimin e vendit, Poposki thot se kishte më shumë deklarimet e Zaevit ku jepeshin elemente serioze për veçqeverisjen lokale, policinë e kështu me radhë, elemente këto që çojnë drejt federalizimit të Maqedonisë. I pyetur se si ka mundësi që përdorimi i dy gjuhëve ta vënë në rrezik unitetin e shtetit, kur edhe në Bashkimin Evropian ka shtete që kanë më shumë se një gjuhë zyrtare. Poposki thot se kjo është e rregulluar me kushtetut. Mirë po, duke u bazuar në qëndrimet politike të cilat i shfaqi kryetari LSDM-s, ai ka për qëllim të bëjë ndryshime kushtetuese. Është me rëndësi që ai vetë sqaroj se në çfarë mendon saktësisht, por ai me këtë hapi shumë tema dhe rriti shqetësimet. Poposki thot se me përfundimin e zgjedhjeve do të marrë fund edhe kriza politike dhe vendi do të mund të kthehet normalitetit. Në këtë mënyrë, sipas tij, do të mund t'i kushtohet më shumë energji rritjes së standardeve të jetesës dhe krijimit të vendeve të reja të punës. Qytetarët shprehin zhgënjimin e thellë nga situata politike ekonomike e Maqedonisë dhe nuk duan t'ia dinë fare për zgjedhjet. Ka edhe të tillë që nga dëshpërimi kanë vendosur të shkojnë në Island, ata mbeten të dëshpëruar nga politikat e deritanishme të partive shqiptare dhe maqedonase, që thonë se i kanë lënë në rrugë pa punë dhe pa jetë normale. 7 ditët e para të fushatës si gjenë qytetarët të dëshpruar dhe as pak të bindur nga ndonjë prej ofertave politike. Shumica e shkupianve që i intervistuam shprehin zhgënjimin e thellë nga situata politiko-ekonomike e Maqedonisë dhe nuk duan t'ia dinë fare për zgjedhjet. S'ka ndryshime këto, hes, kërgjo. Për në majhën e në këto. Zna e me to e shtite. Ja sëm penzionier, ja sëm e mesha të kaj. Pusit i me gjithë slusha, shtite, ja, kako gjithë slusha. Pa ti e dobro zborovat, ali slabo rabotat, to e rabotat. Ndi në politiqki të partijë. Në kida të gjavala. Por ka edhe të tillë që nga dëshpërimi kanë vendosur të shkojnë në Island, fenomen ky për të cilin televizioni Shenja ka raportuar se ka marrë një hov të madh, edhe pse shumica e qytetarëve nuk ishin të njoftuar detajisht për kushtet e jetesës në atë qytet. Këtë rrin. A ju ka vinë dhe njona për me vërë? Asë njona. Këtë hajduta. Këtë rrin. Pse nuk ju kanë vinë? Qysh kanë me në ambinë? Që sa vjetë që 20 vjetë është? 20... Par her, këtë fushatat, këtë asë njës, qëka kam premtu, kur gjithë s'ka bo? Asë një, bu do më thonë, pa marë parasisha, shqiptarë vazë, Maqedonë vazë. Që, për shumë, dhe në pi partijeve, kur njerë s'kum hik për shtetit, shta shkum hik, në Islandë. Edhe këtë jenë të hik, ata po në athojnë që ka mundrejt shtetit, ama kur s'ka mundrejt që shtonë. Në këtë javë të fushatës para zgjedhore, u dëgjuan retorikat e ashpra nacionaliste, oferta ekonomike dhe juridike, por partit kanë kohë edhe dy javë për të shpalosur planet e tyre para qytetarve. Derisa vinë zgjedhje dhe derisa formohet qeveria e re, qytetarët ngelin të dëshpruar nga politikat e deritanishme të partive shqiptare dhe maqedonase, që thonë se i kanë lënë në rrugë, pa punë dhe pa jetë normale. Vallohi që po boj be, së më intereson asë pak politika, më intereson një kafshat buk, se kretë më apër këtu një co buk me hongër. Rrugve në kanë lonë, që si e dini vetë. Pse do më interesuaj, kur që këtë njërzit më apër një kafshat buk, më gjojnë pare këtu. Kismet e non, ori non, mi dhe më kraj e të, për televizionin të ujë. Non, ori non, mi dhe më kraj. We'll be right back.
Në vazhdim, tubimet partijake të partive, pra në kuadrë të fushatës para zgjedhore, gjatë telimit të ti para banorve të fshatit Dobërdoll Gostivarit kreju për dëshës me ndullëtha që u shpres se fitore në subjektit të ti më 11 djetor përveç mbështetës be brenda vendit, e presin edhe Kosova dhe Shqipëria. A i para banorve në pikat shkurtra shpalosi platformën e për dëshës ku si pika më transishme i përmendit diskriminimin ekonomik të shqiptarve dhe tha se partija e ti do të zgjidh këtë qështje. Gjithashtu tha që i premtoj edhe amnisti për të burgosur i shqiptar dhe amnisti fiskale, që nënkupton faljen e të gjitha borxheve ndaj qytetarve. Kërkesa e Partisë Demokratike Shqiptare për ndarje të drejtë të buxhetit të shtetit dhe proporcionale është kërkesë e cila e parandalon diskriminimin ekonomik që bëhet mbi ne shqiptarët. Dhe këtë kjo më pastaj qënë që tokat tona, fshatrat tona, qytetet tona të shprazen duke shkuar vëllezrit ton të gjithë me familjen e ekzil. Amnestia që është një çështje jashtëzakonisht e rëndësishme është se mbi 90% të këtyre djemve që rrinë në përgjigje në mënyrë të padrejtë të dënuar. Ligji i dytë për amnesti që ka të bëjë me faljen e borxheve që kanë shqiptarët ndaj shtetit dhe krejt këto borxhe besoni se janë shumë më të vogla se sa borxhi që shteti u ka shqiptarëve. Koalicioni Rilindje me BES së mbrëm ishte prezent në Llabënisht të Strugës, ku para banorve të kësaj ane ata shpalosën platformë dhe programin zgjedhor. Arben Llabënishti, bartës liste në njësinë e 5-të zgjedhore, më 11 dhjetor do keni mundësinë dhe shansin e fundit për t'i dënuar ata që e shkelën çdo gjë shqiptare, tha ai. Ndërsa kryetari Lëvizës BES, Abil Alkasami, tha se politikanët që na përfaqësuan deri tani janë në gjendje të shesin çdo gjë për ta shpëtuar lëkurën e tyre. Sipas tij, ata që shitën gjithçka shqiptare për interesa personale duhet të dënohen më 11 dhjetor. Vërtet që Llabënishta me 22 nëntore tregoi se në cilën anë është. Vërtet që sot në këtë tubim madhështor ju e treguat se keni vendosur se për këtë do të votoni. Ajo të cilën ju garantoj se politikanët e koalicionit Rilindje me BES, deputetët tanë, Agimi, Arbeni dhe unë dhe gjithë të tjerët, ne ju garantojmë se nga 11 dhjetori, ne do t'jemi shërbëtorët tuaj, sepse ne atë të cilën është dashur të realizojmë në aspektin material dhe profesional, e kemi realizuar në të kaluarën. Bashkimi Demokratik për Integrim përmbyllë aktivitetet ditore të fushatës zgjedhore në Tetov, në Palatin e Kulturës u promovuan kandidatët e njësisë zgjedhore numër 6. Kreu partisë Ali Ahmeti tha se BDI do të vazhdoj të qëndroje pale kundur në bindjet e saj dhe përbetimeve në të mirën e qytetarëve shqiptarë. Si pas ti, çështet e mëdha nuk kryhen nga, si që tha ai, axhami, por nga misionar dhe misioni i tyre vazhdon. Ahmeti gjithashtu tha se ky është një mandat i vështirë që kërkon kapacitetin në të gjitha fusha, sidomos në ndërtimin e politikave dhe tej kalimin e problemeve. Ky është një mandat shumë i rëndësishëm. Ky është një mandat me shumë vështërsi që kërkon angazhim, që kërkon kapacitete dhe njohuri në të gjitha fushat, por sidomos në atë të ndërtimit të politikave dhe zgjidhjes problemeve, probleme të cilat s'ka ko për zvarritje të matutjeshme. Alianca për Shqiptarët u takua me banorët e Çairit në lagjen e Serovës, si dhe me banorët e Slupçanit. Ata premtuan se do të angazhohen për jetë standard dhe të drejta më të mira të shqiptarëve, punësime të reja në polici dhe ushtrisi dhe realizimin e gjuhës shqipe në të gjitha nivelet e vendit. Alianca për Shqiptarët u zotua dhe për realizimin e procesit të regjistrimit të popullsisë dhe anëvisërisë, por pasi që do të ndryshohet kuadri aktual i entitetit për statistikë dhe do të punësohen shqiptar në këtë institucion. Ne e kemi paramarë që do t'i rrisim të shumë dhe do t'ja blejë produktin e gatshëm qytetarëve dhe pastaj shteti do të merret me këtë çështje se ku do t'a çojmë të produkt në këtë formë do zhvillohen edhe punëtorit të tjera të cilët do t'hapin vende pune dhe të cilët do t'a plasojnë në përtregje të gjysëm produkt të ambalazhuar. Në bazë të nevojave të cilët i kanë zonat të caktuara. Këtë formë do të arrijmë që një numër të madh të shqiptarëve të vetëm.
Lideri i VMRO Dupëmënes Nikola Gruevski gjatë takimit me banorët e Makedonski Prodit tha se besimin e qytetarëve ata e bazojnë në projekte dhe premtime të realizuara. Edhe kësaj radhe përmendi projekte që i ka realizuar partia e tij, ndërkohë që e kritikoi liderin opozitar Zoran Zaev se për sa kohë që është kryetari i Strumicës nuk ka hapur as edhe një fabrik. Gruevski edhe në këtë tubim sërish kërkoi 63 deputet për ta mbrojtur siç tha ai Maqedoninë sovrane dhe stabile e të mos ketë kushtëzime. VMRO Dupëmëne pas takimit me banorët e Makedonski Brodit ka mbajtur tubim edhe në Kërçov. Za da se vetuva nešto, potrebno je da se ima. Për të premtuar diçka, duhet të kesh kredibilitet dhe gjithashtu pyetni veten, kush në të vërtet ka realizuar projekte, kush në të vërtet zgjidh probleme, kush në të vërtet sjell investime, VMRO apo LSDM. Bartësi i tyre, 11 vjetë e gjysmë, është kryetari Strumicës dhe asnjë fabrik nuk ka sjell atje, e të mos flasim për Makedonski Brodin. Nëse dhe më mbajti tubim në lagjën Karposh të Shkupit, ku morën pjesë krerët e kësaj partijë në krye me liderin Zoran Zaev, i cili tha se Maqedonia është vetëm një hap larke liris, larke drejtësis. Zaev rikujtoi kohën kur shtapet e VMRO Dupëmënes ishin të stërmbushura dhe kur dominonin gjyrat partijake në gjithë qytetin e Shkupit, dhe tha se ajo periudhë ka përfunduar dhe se shtapet e VMRO Dupëmënes janë të zymta dhe me këtë sipas tij, partia e Gruevskit bëhet gati për në opozitë. A i tha se nuk do t'i kursej edhe pse ata shpresojnë dhe do të përgjigjen para gjykatave të pavarura dhe se drejtësia do t'i zërë. Zaev edhe në këtë tubim nuk la pa përmendur se të gjitha parat që ky regjim, si shta i, ja ka vjedhur popullit, të gjitha do t'u kthehen popullit. Na dhe vajki se ne znam na shto. Mund të shpresojnë në çfarë të duan, por drejtësia do t'i kap, do të përgjigjen para gjykatave të pavarura, edhe parat do t'i kthejnë. Kam premtuar dhe do të përmbush premtimin. Në portën triumfale do të ketë numërator që do të numëroj për të gjitha miliona që do të kthehen. Parat do t'i kthejnë, ndërsa ne përmes ridistribuimit të buxhetit parat do t'ua kthejmë qytetarve, sepse ato janë parat e juaja. Para se të kalojmë në zhvillimet nga rajoni dhe skena ndërkombëtare dhe një lajm për motin sinoptikanët, nga enti hidrometeorologjik kanë paralajmëruar se temperaturat do të ulen ndjeshëm në ditët në vijim. Nesër pritet kohë me mbjegull dhe të rreshurat shiut, në vendet me lartësi mbetetare prej 600 metrave përfshirë këtu edhe rajonet e Shkupit, do të ketë rreshje të dëborës. Moti i ftohtë dhe ulje e temperaturave na pret në ditët në vijim. Sinoptikët nga enti hidrometeorologjik thonë se vendi do të jetë në një ndikim të rrymave të ftohta nga veriu, që do të sjellin ulje të temperaturave dhe të rreshura të shiut, ndërsa në vendet më të larta do të ketë edhe rreshje të dëborës. Më shumë të rreshura pritet të ketë gjatë ditës së nesërme. Nesër na pret kohë me mjegull dhe të rreshura të shiut, për shkak të ndikimit të rrymave të forta nga veriu. Të rreshurat do të qoshrohen me erë më të fuqishme nga drejtimi verior. Në përmale do të ketë të rreshurat të dëborës. Petrovic sqaron se në vendet me lartësi mbetetare prej 600 metrave, përfshirë këtu edhe rajonet e Shkupit, do të ketë rreshje të dëborës. Edhe të martën na pret motin gjajshëm, ma ato se temperaturat sërish do të shënojnë rënje. Të martën na pret mot mjaft i ftohtë, me temperaturat e mëngjesit prej minus 4 deri në 2 gradë Celsius, ndërsa temperaturat e ditës do të lëvizin prej minus 2 deri në 3 gradë Celsius. Edhe të mërkurën na pret motin gjajshëm, por në mbrëmje sërish do të ketë ulje të temperaturave, që pritet të shkojnë deri në minus 9 gradë Celsius. Petrovic thekson se nga e entja, pritet ngritje dhe normalizimi temperaturave, ku temperatura ditore do të arrijë në 8 gradë Celsius. Gjykatat në Serbi vazhdojnë të dënojnë shqiptarët në Luginë të Preshevës për ngritjen e flamurit kombëtar. Me mira familje arabe në Palestinë kanë hapur dyert e shtëpive për të pritur familjet izraelite të prekura nga zjarret.
Eci më tejme lajmet, Gjykata në Serbi vazhdojnë të dënojnë shqiptarët në Lugin Preshevës për ngritën e flamurit kombëtar. Festa e flamurit në të trija komunat e banuara me shumicë shqiptare vazhdojnë të ndalohet nga Serbia demokratike. Në xhamin e fshatit Geraj në komunë të Preshevës nuk do të vendoset si vjet flamuri kuqezi. Simboli pavarësisë së Shqipërisë në festën e 28 nëntorit vitit kaluar ishte vendosur në xhami, por hoxha i fshatit Hafiz Nexhatiu ka thënë se nuk do të vendoset më flamuri aty. Ai ishte gjobitur me 300 euro pasi në xhamin në cilën ai ishte imam, për festën kombëtare ishte vendosur flamuri. E kishin vendosur dy djem të ri, nuk do ta vendosim më, ka thënë hoxha i fshatit, një burr rreth të 70-tave. Raporti vjetor i Komisionit Evropian që vlerëson ecurinë e Shqipërisë për vitin 2016 ka konstatuar se të ardhurat ilegale nga bimet narkotike kanabis sativa zën 2.6% të prodhimit të brendshëm brut të vendit. Shifra alarmante e këtij raporti shoqërohet gjithashtu edhe me vënien në dukje të mungesës së kapaciteteve të pilotat të policisë së shtetit për të luftuar këtë fenomen. Të ardhurat ilegale nga bimet narkotike cannabis sativa në Shqipëri zën 2.6% të prodhimit të brendshëm bruto. Këtë situatë dhe shifër alarmante për situatën e cannabisit dhe trafikimit të tij në vend e mohuar me këmbgulje nga kryeministri Rama, e jep raporti vjetor i Komisionit Evropian që vlerëson ecurinë e Shqipërisë për vitin 2016. Ndërsa shtetet evropiane si Franca, Gjermania, Italia dhe Mbretëria e Bashkuar, të ardhurat ilegale nga bimet narkotike i kanë të papërfillshme, duke mos kapur 1% të prodhimit të brendshëm bruto. Shifra alarmante e këtij raporti shoqërohet gjithashtu dhe me vënien në tukje të mungesës së kapaciteteve të pilotat policisë së shtetit për të luftuar këtë fenomen, i cili vitet e fundit është përhapur shumë. Ndërkohë që kërkesa për shtim të luftës kundër trafikut të bimëve narkotike është imediate, aqsa nga zyrtarët e Bashkimit Evropian po e shohin edhe si kusht në çelën e negociatave. Ministria e Brendshme ka rritjen më të vogël të buxhetit me 17.6 milion lekë ose 0.09%. Në total për 2017-ën, edhe pse sektorët me peshën kryesore të buxhetit të shtetit me 7.47% ose rreth 20 miliard lek. Ministria e Brendshme rinditë dikasteri 4 sa i përket ndalesë së fondeve për vitin e ardhshëm, raporton gazeta Shekulli. Në raportin më të fundit të Komisionit Evropian theksohet se sipas organeve të specializuara të OKB-s, përfitimet nga tregtia paligjshme e opiumit vazhdojnë të mbeten nxitës të rëndësishëm financiar për grupet organizuara kriminale në Shqipëri. Shpesh kryeministri Rama sa herë që ka dashur të bëj alibin e situatës së rënduar gjatë këtij viti për drogë në Shqipëri, ka përmendur raporte të ndryshme, por që në fakt që të gjithu janë referuar viteve të shkuara, veçanërisht vitit 2014 kur u godit edhe Lazarati. Për shkak të vazhdimit të luftimeve në gjithë Shqipërinë, numri i fëmijëve që jetojnë në rrethim ka arritur në rreth 500.000, ka njoftuar Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Fëmijë UNICEF. Zyrtarët lartë të kësaj agjencie thanë se këta fëmijë jetojnë në 16 territore të rrethuara në gjithë Shqipërinë dhe janë pothuajse tërësisht izoluar nga ndihma humanitare dhe shërbimet themelore. Për 4 milion njerëz në Shqipëri jeta është shndruar në ankth të pafund, e veçanërisht për qindra mijëra fëmijë që jetojnë në rrethim, tha nëpërmjet një kumtese drejtori ekzekutiv i UNICEF-it Anthony Lake. Fëmijët vriten dhe plagosen, janë të friksuar për të shkuar në shkollë apo edhe për të luajtur dhe mbijetojnë me pak ushqim dhe pothuajse pa ilaçe mjekësore, tha ai. UNICEF-u ka bërë thirrje të gjitha palëve që të lejojnë qasje të ndihmave humanitare në të gjitha hapësirat në këtë vend. Me mira familje arabe në Palestinë kanë hapur dyert e shtëpive për të pritur njerëzit e prekur nga zjarret që detyruan me mira vetë të largohen nga shtëpitë e tyre. Ironia e fatit, një nga fshatrat arab të planifikuar për të shkatruar nga Izraeli, për t'i bërë vend të ngulmimeve të reja kolonë izraelite, ka hapur dyert e shtëpive për të strehuar izraelitët që kanë ngelur pa shtëpi. Doktor Mansur Abbas i Lëvizjes Islame ka konfirmuar se një numër i madh i kryebashkiakëve në qytete të ndryshme kanë shprehur vullnetin e tyre të mirë për të bashkëpunuar e për të koordinuar me qendrat e emergjencës. Ndërkohë siç ndodh rëndom me disa media, nuk kanë munguar as përpjekjet për ta manipuluar situatën, duke i paraqitur arabët musliman si izraelit që kanë hapur shtëpitë dhe zemrat për banorët e prekur.
Kuba po mban zi për ndarjen nga jeta të liderit revolucionit Fidel Castro në të gjithë vendin. Flamujt janë në gjysmë mështize për të respektuar udhëhecin që drejtoi ishullin komunist për dekada. Njerëz të përlotur vendosen lule në Universitetin e Havanas, ku ai kreu studimet. Në ditë zi janë shpallur për të nderuar Castron. Aktivitete publike janë ndaluar ndërsa televizionet dhe radiot do të transmitojnë programe patriotike e historike. Nga hëna kubane do të kenë mundësi t'i bëjnë homazhe përpara se hiri i tij të vendoset në Santiago de Cuba më 14 orë. Ceremonia do të mbahet në kryeqytetin Havana me silave dhe një mesh publike në sheshin e revolucionit në Havana mbrëmjes së martës. Një ditë më pas hiri do të ndjek rrugën që ai përshkoi pas marrjes së pushtetit në vitin 1959. Kur edhe drejtoi revolucionin komunist duke shpërfillur SBA-n për dekada. Ndërsa kritikët e tij e quajtën atë diktator për mbështetësit, ai ishte pra njeriu që i bëri ball Amerikës gjatë luftës së ftohtë. Rritet në 6 numri personave që kanë humbur jetën si pasojë problemeve të frymëmarrjes së shkaktuar nga ndikimi i stuhis me përmbajtje të polenve, e cila ka nisur me uljen e menjershme të temperaturave në Melbourne të Australisë. Stuhia astmatike, e cila u përhap pasi temperaturat cilat ishin në 38 gradë në fillim të javës u ulën brenda një ore me 15 gradë, kanë ndikuar negativisht tek mijëra persona kryesisht në problemet e frymëmarrjes. Departamenti i shërbimeve shëndetësore Victoria ka njoftuar se ka arritur në 6 numri personave që kanë humbur jetën si pasojë stuhisë e cila është efektive në pjesët perëndimore të Melbourne-it. Nga fillimi i javës së deri tani janë trajtuar në spitale të ndryshme 8500 persona të ndikuar nga kjo stuhi, ku dhe 3 nga 5 të sëmurët që ndodhen në kujdesin intensiv janë në gjendje kritike. Në të tjera është informuar se përveç personave nën kujdesin intensiv në për spitale, ndodhen ende edhe 20 personat të tjerë. Ishin këto të gjitha informacion të përmbledhura për këtë edicion qendror klajmeve të ndëruar shikues, ndërsa për më shumë informacioni klikoni në faqen tonë të internetit shenja.tv. Nga unë natën e mirë.